Stefanaq Pollo, një jetë kushtuar historisë. Historian me angazhime të shumta, një intelektual shumë planesh, pjesëmarrës në luftën kundër pushtimit fashist. Hodhi themelet e institucioneve shkencore në vend dhe i kushtoi vitet e tij të arta çështjes së rilindjes kombëtare. Nuk është e lehtë të portretizosh figurën e Stefanaq Pollos. Vepra dhe kontributi i tij kanë qenë thelbësore në ndërtimin e Fakultetit Histori-Filologji, Institutit të Historisë dhe Akademisë së Shkencave, si dhe në shkëmbimet shkencore arsimore mes Shqipërisë dhe Kosovës. Stefanaq Pollo lindi më 7 shkurt 1923 në Përmet. Ai ishte fëmia i tretë i Themistokliut e i Aritips. I ati kishte emigruar në fillim të shekullit të 20 në Amerikë, në Boston, Massachusetts, e St. Louis, Missouri, dhe ishte një ndër aktivistët e lëvizjes patriotike shqiptare. Me porosit fanolit, Themistokliu kthehet në atë dhe në vitin 1911. Takon Edi Durhamin në Podgoricë, e më pas i dorëzon flamurin shqiptar të Vatrës Det Gjolulit dhe udhton me kryengritësit nga Gjakova në Përmet, ku ngren flamurin e pamarësisë. Nëna, Areti Pollo Frashëri, ishte një grua e kultivuar që kishte botuar poezi, si për shembull në 1908 në revistën shqip Kalendari Kombjar, që dilte në Sofje, Bullgari. Hapat e parë të edukimit Stefanaqi nisi në Përmet për të vazhduar më pas në Liceun Frances të Korçës, ku shfaqi prirjet e tij të para për historinë, letërsinë e gjuhën shqipe. Që në moshë të re, ai dëshmoi talent poetik dhe ndjeshmëri artistike. Këto spikasin në poezin ishte një herë, kushtuar një dashurie tragjike të botuar në gazetën Tomori, kur Stefanaqi ishte 19 vjeç. Se që ngrohte zemrat val, e kur shkreptin tagimi, nisej varka mbi liqer, bashk me të nisej dhe trimi. Prit të vasha si nga herë, e një shprehes linte prap, një vegimi pa besuar e një dritë në përnat për të rritë të zemrën e vuar. Ish një herë, shoqe dashur, qielli i zi, që nuk që parë. Atë te i liqeri hapur gumëzhin të plot lojtar. Ish një ditë e nxirr, ster, e liqeri me të ngrysur u shtrëngata zu të bjerë. Solli anës një të mbytur. E buqiti gjë me madhe, biliqerin e gërsuar, në përpyje, në përmale se që mbyt, një trim i shkruar. Qau vasha të ditë, shkulli leshrat e tërbuar, e pastaj që nga shkëmbind, shkoj të pjek trim në shkruar. Do të ishte pushtimi i vendit nga Italia në vitin 1939 që nxiti shumë liceist në aktivitetet të rezistencës antifashiste. Stefanaqi do të ndërpriste studimet në vitin e fundit të liceut për të përfshirë në organizimin e qendresës në qarkun e Korçës. Më vonë ai do të jetë kryeredaktor i gazetave Kushtrimi i Lirisë dhe Zëri i Rinisë, si dhe aktiv në divizionin e dytë sulmues. Në kongresin e parë të Bashkimit të Rinisë Antifashiste Shqiptare, ai zgjidhet antar i Këshillit të Përgjithshëm. Pas luftës në vitin 1945, Stefanaq Pollo zhvillon njohuritë akademike në Universitetin Lomonosov të Moskës. Konceptimi i tij për historinë dhe shkencën do të kompletohet në atë oazë dijeje. Ai do të spikas për formim shkencor, aftësi interpretuese e vlerësuese. Pas diplomimit me rezultatet shkëlqyera, ai kthehet në atë dhe për t'u përkushtuar shkencës dhe sidomos lëvrimit të historisë. Stefanaqi njihet me Liri Lavdën, ose Lolën, siç e thrisnin, mësuese e gjuhës dhe e letërsisë shqipe. Ata martohen në vitin 1956. Pas 2 vjetësh vjen në jetë Anila e pas 7 vjetësh Genci.
Historia, pasioni i tij. Bëjeni pasionin tuaj, punën tuaj, dhe nuk do t'ju duhet të punoni asnjë ditë. I tillë ishte edhe pasioni i Stefanaq Pollos për historinë dhe arsimin. I sapo diplomuar, 28 vjeç, nis punën si pedagog i historisë në vitin 1950. Me një vizion shumë të qartë të perspektivës, ai ngulmoi që arsimi ynë i lartë të ndërtohej me standardet kohës, me synimin për të arritur sa më shpejt nivelin e institucioneve analoge të vendeve të përparuara me tradita e përvojë të konsoliduar. Stefanaq Pollo hartoi tekstet e një numri disiplinash formuese në institut dhe ka meritën që krijoi fizionominë e tyre të parë në auditoret tona. Ai ka dhënë një kontribut në fushën e artimit të planeve dhe programeve fillestare mësimore të arsimit të lartë në Institutin Pedagogjik 4 vjeçar të Tiranës, në Institutin e Shkencave e më pas në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë. Në vitet 1951-1957, pedagogu Stefanaq Pollo do të vazhdojë detyrën si nënkryetar i Institutit të Shkencave. Veç punës së tij të gjerë në fushën e arsimit, ai ka dhënë një kontribut të shquar në organizimin e studimeve historike dhe albanologjike. Aftësitë e tij organizative ai vuri në jetë në organizimin e arkivit të shtetit, të Muzeut të Shkencave të Natyrës, të shërbimit hidrometeorologjik dhe laboratorit të kërkimeve kimike. Në nëntor 1952, ai do të drejtoj punën organizative të Institutit për Konferencën Kombëtare me temë Formimi i Kombit Shqiptar dhe Fillimi i Televizies Kombëtare Shqiptare. Si një